Koalicioni Alianca për shqiptarët alternativa nuk ka pasur takime zyrtare me liderin e LSDM-s, Zoran Zaev, për të negociuar për qeverin e ardhshme. Si pas këndër e gjepit ata fare nuk do të filojnë me negociata, dirisa BDI-a -ja nuk e plëcon premtimin paras gjedhor, nëser Zyberi të bëhet krye minister, por në qovë se kjo nuk bëhet, atër si që pohon, partia e Ahmetit duhet të kaloj në opozit. Të gjitha takimet e diri të nishme me lësë dhe mën, re thot se kanë qenë nga karakter jo formal. Ndonë se ne e mi fitues legjitim të zgjedhjeve të pesmet korikut në kampim politik shqiptarë, Me gjithate, nuk do të hymë në negociata derisa Bashkimit Demokratik për Integrim ta përmbush premtimin e vetëm të ti për të bërë Zotre Naser Zyberi në Kryeminister. Madje, si që edhe kemi thënë, nëse në kuvendin e Republikës së Macedonisë së Verjut vjen një propozim për kabinet qeveritar, ku Naser Zyberi do të jetë kandidat për kryeminister, ne me 12 deputetet tanë të koalicionit do të votojmë për. Por, nëse bëdhia nuk arin të realizoj këtë zotim për të cilin e ka legalitetin, ajo parti nuk ka të drejt që ndryshet të marë pjesë në qeveri dhe prandaj vendi i saj do të mbetet në opozitën. Deklarata e tjilëre Gjepit vjen vetëm një dit pasi Zoran Zaevit i është dorzuar mandati për formimin e qeverisë rre, pas qka ishte thënë se ka përparim në negociatat mes LSDM-s dhe BDI-s. Në ndërko rjedin afatet për formimin e qeverisë, por nuk ka informacion për takim me Zaevit dhe Ahmetit, kurse burimet e LSDM-s thonë se negociatat për zhvillohen në nivel të sekretarve partijak. Vajdojnë bisedimet serioze për formimin e një qeverie të përgjeqme, thuet në kumtesën e kumtesë Procesi i bisedimeve serioze për formimin e një shumice të qëndrueshme parlamentare, e cila duhet të siguroj qeveri të rej me mandat 4 vjeqar, po vazhdon. Në kuvendin e Macedonis do të dorzohet propozimi për qeverin e rej, e cila do të përbëhet nga kuadro cilësore dhe të përgjeqme, dhe e cila fort do të luftoj kunder krimit dhe korupcionit në të gjitha nivellet. Edhe nga BDI-a thonë se konsultimet në nivellet të ndryshme po vazhdojnë edhe sot. Parimet në bitë cila do të bazojë qeveria ardshme janë konfirmuar dhe ato janë komunikuar para opinionit disa herë, thonë nga partia. Ne po përgaditemi për hapa ton të ardhëshëm, si që është përgaditja një programit të detajuar të punës dhe përcaktimi i propozimeve me drejtues të institucioneve të përgaditur, të ndershëm dhe të aftë. Ne besojmë se kjo qasje do të qoj në një marveshje përfundimtare dhe një qeveri me një mandat të plot 4 vjeqar që do të miratohet në kuvend, do të shërbej të gjithë qytetarve në mënyrë të baravart dhe do të vazhdoj partneritetin me aleatët tanë Euroatlantik. Га ВМРО ДПМН е амбеси на чендрем се шефи и штетит Стефо Пендаровски, на монијур антикуштетуе се и адорзои мандатин ЛСДМС пър формимине Чеверис. Лидур ме ата се си дотове пројната артмен, задан си Димче Арсовски, тоа се сапари дота пресин епилогу на негоцијатаве. Ќе треба почекаме да видиме како се развиваат преговорите, сепак тие преговори ги водат две други политички партии, ќе треба таму да ги бараме одговорите во однос на а, се она што се разговара таму. Но а, морам да истакнам дека и во ВМРО ДПМН сите опции се отворени во наредниот период и секако ќе го следиме периодот на преговори кои што ќе го предводат партиите. Паси дија лидери ЛСДМС Зоран Заев е мори мандатин, а и фат пре нјзе че да формој кабинетин е риќе